Ja ku jemi rikthyer si babagjyshja. Nuk besoj se kjo video ka nevojë për shpjegim sepse ju e dini se çfarë do ndodhi, do marrim një intervistë njerëzit të rastësishëm në rrugë dhe do japim një dhuratë të vogël me që janë festat e fundvitit. Le të vazhdojmë. Unë sa u fitova një dhuratë nga kjo vajzë shumë e dashur. Si ke emrin? Helena. Do fitosh një dhuratë nëse e gjen sakt përgjigjen. A e bëri pula vezën apo veza pulën? Pula vezën. Pse? Pse shumë shkrijuar. Po nuk mendon se veza ka ardhur pikë së pari dhe nga veza ka dalë pula? Kjo është një pyetje shumë e bukur. Është e vështirë, por gjithsesi mendoj se të dyja përgjigjet janë të sakta deri diku, kështu që ke fituar një dhuratë të vogël. Janë sa biskota modeste. Gëzuar. Babagjysh si jeni? Det je. A më mbani mend mua nga vjet? Ma e mend si je shumë e bukur. Nuk keni uruar vjet një fejest të mbarë, por unë si jam fejuar akoma, si bët? Dhe të bërë, dhe të fejuar shumë shpet, sepse quna e tjeri qajnë për ty. Qa bën? Qajnë. Qajnë? Qajnë, se të kujtojnë. Apo më shajnë? E, të qajnë. Por, ti dë me shku në honë. Po, duhet të sunojnë vetëm largë, mendoj unë, se po sinuam vetëm këtu së arrim. Pra, largë, largë. Nuk ka si Shqipëria. Po, si Tirana, që se ka po Shqipëria Rama. Model. E po ju bëj një dhuratë sepse jeni babagjyshi dhe duhet ju dhurojmë brapë. Faleminderit shumë për teje. E të pafshë me ideal më të mirë në Shqipëri. Në Shqipëri ta marr shqiptar. Shqiptar. Nga ku ta marr? Ta marrsh pri Kuksi. Nga Kuksi? Të gjatë. Të pafshëm. Eleganta. Urdhëroni. Faleminderit shumë. Faleminderit ju për këshillat edhe i bëjmë një thirrje gjithë meshkujve nga Kuksi. Nga Kuksi. Nga Kuksi jeni edhe ju? Jo, unë jam nga Mataneshi. Pse mos ta marr nga ande? Edhe nga Mataneshi, ka nik Mataneshi këtë në Anglijë, në Amerikë. Ka mo, Kuksi. Okej, okay, e presim nga Kuksi. Shumë faleminderit babagjysh. Gëzuar. Një thirrje gjithë çunave nga Kuksi. Kuksi janë të dashur, babagjyshi. Apo s'bëj. Kur bie sapuni në tokë, a pastrohet toka apo bëhet pis sapuni? Po bëhet pis sapuni. Po sapuni supozohet të na pastrohet. Po dhe normalisht. Nuk e ka pastruar tokën. E ka pastruar po si. Po të dyja njëkohësisht, atë është bërë pisë dhe ka pastruar tokën. Po po. Nga ana që ka rënë ka pastruar tokën, nga ana tjetër është bërë pisë. Po. Gëzuar. Gëzuar e për juve. Miri është vllai i Benit. Beni është vllai i Mateos. Mateo është baba i Kristit. Çfarë relate ka Kristi me Mirin? Nuk e di. Ndoshta Miri është xhaxha i Kristit ose Kristi xhaxha i Mirit? Po ai den, s'ka mendë fare aty një. S'ka më ku e ke mendin? Jemi mendë mas pazareve. Vit i ri këto punë ka. Tani do pyesim njerëzit kur ka qenë hera e fundit që kanë provuar drog. Gëzuar. Gëzuar, doni të dini në video? Okej. Me dila shqiptare çfarë? Si jam ke dila shqiptare? Në çfarë fillon e dila shqiptare? Së dy. Gëzuar. Në që orë fillon e djela shqiptare, për shëndetje. Pa tjetër. Sa orë në disë shpezoni në TikTok? Bëndoj se të përmbledhura gjitha bashkë një orë. Një orë? Pa. Përveç se kur bëj video që rri një orë vetëm një video. Ok, falim deri. Mund t'ju bëj dhe një pytja jo? Pa tjetër. Kur ka qenë hera e funit që keni provuar drogë? Asnjëherë. Kur? As gjatë letë atë vogële? Jo. Mirë, që do pishë për vitërin? Se kam menduar. Pas orës 12? Pas orës 12, mës shumë t'i e shpezoj me familjen time, kështu që... Okej, shumë nice, falim derit. Ndërkohë që unë për vazhdoj me misionin tim, do ju sugjeroja të bëni subscribe. Se për ju për e bëj këta, sot i math. Më thuaj tre shtete që fillojnë me shkronjën K. Tre shtete që fillojnë me shkronjën K. Shtete. Kosova, ja. Kolumbia? Po, bravo. Edhe një. Është edhe një. Fillon me K, mbaron me A. Jo, mbaron me I. Kroacia. Bravo! Do fitosh një biskot. Gëzuar festat. Faleminderit. Asgjë, paçi. Do fitosh diçka?
Atëherë një pyetje për ju. Je shumë e bukur njerëti, komplimente për ty, je një yll bote. Shumë faleminderit. Ha të keqen. Ça deshe, ça do të thotë? Po. Atëherë më thoni, nëse sapuni bie në tok, pastrohet toka apo bëhet pis sapuni? Po bie sapuni në tok? Çu pastrohet koka, nuk ka. Po rabet pis sapuni, çu bie në tok, çu që pastrohet koka. Po se sapuni supozohet pastroj gjëra. Ku bie sapuni në tok, pastron tokën. Po, pa, nuk bëhet pis, se toka mund t'jetë pis. E, po që do bëhet pis sapuni. Janë të dyja, do me thëmë. Do me thëmë bëhet pis, një minutë. Qofse toka, gjagji, qofse toka, eshe pis, qofse bie sapuni, detyrimisht, bën një gjë, bie sapuni, eshe, do me thëmë pis, pastron dhe ambientin sapuni. E, vërtet. Do me thëmë, sapuni pastron? Edhe pastron. Sapuni pastron tokën, por sapuni bëhet pis vetë. Sapuni pastron tokën, po bëhet pis vetë. Bravo. Gëzuar festat e fund vitit. Çuna, çfarë do pini për vit të ri? Verë, me shumë mundësi verë. Unë kam për pasorës 12. Pasorës 12 kemi prenotuar diku dhe çikojmë verë do pim. Edhe aty verë? Po sigurisht. Do ikni në party? Po sigurisht party do festojmë pak, se ka lezet në vetë dhe party. Do pini gjë tjetër aty në një dro. Gjithë nuk mundi t'rregojmë. Si mendon ti? Ku keni pirë drog për të fundit? Unë nuk pi. Okej, përgëzime që s'ke pirë. Faleminderit. Përgëzime edhe ke fituar një biskotë të vogël, me qenë festat e fund vitit. Po. Gëzuar. Janë thyer pa këmbët, po rëndësi ka ideja. Do rëndësi ka tamam ideja. Faleminderit. Shumë faleminderit. Më mbar. Faleminderit gjithashtu. Do fitosh një dhuratë nëse e gjen përgjigjen. Unë vetë u di përgjigjen, por shpresoj se ta gjesh ti. Miri është vllai i Benit. Beni është vllai i Mateos. Mateo është babai i Kristit. Tani çfarë lidhje ka Kristi me Mirin? Çfarë relate kanë këto dy? Çuna xhaje. Jo. Miri është, jo, Kristi është xhaxhi i Mirit. Po që aty afër ishte dhe unë vetë, do shë e kam putë kote dhe unë vetë tani. Gëzuar festat. Kam një pyetje për ju, çfarë do pini për këto vit të ri? Njerëzit kanë fobi nga unë me një kamerë mbrapa veshur si babagjyshi. Nuk ka shanse që unë të marrë në pyetjet pak të 15 njerën sot është e pa mundur, sepse gjithë sa po më shofin me këtë veshin e babagjyshi që janë like, ja, I know where this is going. Më mirë vetëm apo tek pull? Se di. Vetëm. Vetëm? Vetëm. Që ndryshimi ka me tek pull? Tek pull, vetëm ke njerëz për vetë. Vetëm ke njerëz përreth. Po. Pra ti po thua në një mënyrë filozofike që kur jemi vetëm kemi dhe njerëz vërdall, kurse tek pull je vetëm me mendimet e tua. Vetëm far. Vetëm. Vetëm. Gëzuar. Gëzuar më shumë. Faleminderit. Një pyetje për ty. Jo, një pyetje për ty. Jo, një pyetje për ty. Po. Okej. Okay. E ka bërë veza pulën apo pula vezën? Pula vezën. Pula. Pula vezën. Po. Po pse? Kjo është pra pyetja që kemi. Pula vezën, veza pulën. Po pula nga dolin fillim fare. Po veza nga doli. Po pula nga doli. Pula veza, veza pula. Është si ekzistenca jonë këtë planet, nuk dim se jemi këtu, po që jemi këtu, çfarë bëjmë? Do fitosh një biskot tani. Për qef. Gëzuar. Faleminderit. Asgjë. Si je? Një pyetje për ty. Po. Më mirë vetëm apo tek pull? Vetëm. Se? Po vetëm, dhe vetëm, dhe i sojër si tek pull si vetëm. Po atër pse vetëm dhe jo tek pull si janë njësorë? Qa ndryshimi ka nga vetëm e tek pull? Po ma thoi ti pra se ti zhjodhe vetëm. Po vetëm zhjodhe unë, se i sojër. Po pra po pse nuk zhjodhe tek pull me që janë njësorë? Po si jo tek pull pra. Po pse zhjodhe tek pull? Do pitosh një biskot. Qa, qa? Një biskot. Se mos janë s'ka dume. Jo, jo, nuk janë s'ka dume, sot i bleva. Faleminderit. Faleminderit gëzuar. Punë të mbarë. Nëse e gjë përgjigjen, do fitosh një dhurat. Rumbullak, strumbullak, kur e prek të bën me gjak. S'kuptova, më fal. Rumbullak, strumbullak, kur e prek të bën me gjak. Jo, nuk e di. Mundoj pak, mendoj pak. Është rumbullakët, është strumbullakët, kur e prek të bën me gjak. Jo, nuk e di. Se ke bërë ndonjëherë në shkollë këtë gjegjezën? Në Itali në shkollë. Ah, po fol ti mërë djali dashur. Okay. Do fitoni një dhurat nëse gjë përgjigjen e sakt. Do më thuash tre shtete që fillojnë me shkronjën M. S'marim vesh me të, nuk di. Do fitosh një dhurat nëse më thua tre shtete që fillojnë me shkronjën M. Moldavi. Malta. Okay. Edhe një. Edhe...
Maldives. Bravo. Gëzuar. Pra kjo ishte video, shpresoj shumë t'i kenë pëlqyer përgjigjet e njerëzve dhe unë sot mora një dhurat. Takuam dhe babagjyshin që na dha përsëri disa këshilla, shumë të vlefshme dhe do shihemi në video në radhës. Tani ju do thoni Hila çfarë po ndodh, pse ke 5 muaj pa postuar? Jam duke punuar për një projekt që do ju pëlqej super shumë. Tani nuk mund t'ju jap një afat kohor se kur mund të dali, por do dali së shpejti, kështu që bëni subscribe, bëni like, lini koment dhe më bëni follow në rrjetet mia sociale dhe shihemi në video në radhës kurdo që të jetë. Rrini këtu. Mbaj një video në hapur. Më pafshim.